Në një kohë kur bankat tregtare tregojnë pak vëmendje ndaj letrave me vlerë të qeverisë dhe pas rritjes së normës bazë të interesit nga Banka e Shqipërisë, bonu dhe thesarit e obligacionet po bëhen gjithnjëherë më fitimprurëse për qytetarët. Banka e Shqipërisë raporton se normat e fitimit të letrave me vlerë të qeverisë kanë ndjekur ecuri rritëse që prej muajit mars, të diktuara nga rritja e normës bazë dhe pritjet e tregut për normalizim të shpejtë të politikës monetare në përgjigje të inflacionit të lartë. Oferta e bankave në ankandet e zhvilluara muajit e fundit ka qenë e luhatshme, dhe në shumë raste më e ulët se kërkesa e qeverisë për financim, duke ushtruar presion e shtesë për rritjen e normave të fitimit prej tyre. Në ankandin e fundit të muajit korrik, yieldi i bonove 12 mujore shënoi 2.84%, duke regjistruar një rritje prej 0.8% nga muaji prill. Rritjet e ngjashme kanë shënuar edhe yieldet e obligacioneve 5 dhe 7 vjeçare, ndërkohë që yieldet në maturitetet e tjera qëndrojnë 0.3 deri 0.5% më lart se në muajin prill. Pritet që letrat me vlerë të qeverisë të vijojnë rritje të mëtejshme, për shkak të rritjes së normës bazë të interesit nga ana e Bankës së Shqipërisë, ndërkohë që sipas pritshmërive, bankat në nivelit të dytë do të vijojnë të tregojnë pak interes për to.